Këta djel mosha të cilët para disa ditësh janë përplasur fizikisht para shkollës filore Elena Gjika në krye qytet, janë zënës të gjimnazit Sami Frashëri. Për këtë rast dhe skenat të tila të shpeshta në këtë lagje flet, Denis Peja, i cili me ndorhyrjen e ti në incidentin e fundit, parandaloj më të keqën. Kemi qenë mrena faktikisht të, ka qenë stafi edhe shkollës filore këtu, që i kena Elena Gjika në përbal, në kom qenë barë, se kom di që ka ndohë, dere se kam bo të stafi shkollës, ose Denis Mullis e umitën të rej për jashtë. Edhe kom dalë për shankot, kom ngajt, kur e kom pa në gjarim që shikon grup me grup të rej, faktikisht shikon edhe me shufrat policisë, ato që qelen, faktikisht vogla qelen dhe që qelen, edhe e pashë në ndimin e në djale që më dhem shpirt edhe ndërhyna me destyme. Pra janë kohën 4 shufrat policisë kanë qenë atë. 3 kom pa edhe 4 të më kanë cekë djale ojgjës edhe një, pa e higje të naltë. Kamera që kena mujtë me pa, njënën e këmë fotografu, si këmë thonë që mësë qita bilem masë e nëzënëm, të dërzojnëm, nashta e i qetë edhe adin folë të policia. Gjimnazisë Sami Frashërit, në një forë ma shien ata, që janë Sami Frashërit, s'ka kushkojnë. Me një onë, njëna krenar, me një onë, njëna pak, edhe fajtor në bazë ligjë që zëmë ndërhyna si sene, pa e thirë policinë, po kërdhimet një njëre nëse e pak i ndjenja shpirtrore, vallohen, është pak e ronë. One këtë monitoroj që 4 vjetë, praktikisht, që 4 vjetë, vjetë për vjetë ndohë problemi, o vëtën, gjithë të sen, kom punu edhe me gjimnas, kanar, vitin e parë kom punu me tost, e kom punu sene, po e kom pa që probleme s'nallën, e kom dosh pak ma qetë më konë, edhe i kom largu ketë gjimnazistët. Rastin e përplasjes fizike me mjetet të forta e ka konfirmuar edhe policia e Kosovës, si pas të cilës nga 3 të dyshuar, 2 prej tyre janë dërguar në mbajtje prej 28 orësh, ndërsa një tjetër është liruar në procedur të regullt për shkak të moshës.